Esselamu alejkum, unë jam dhënë se vitit e 4 të medreses Mehmet Fati Ajet Alaniku dhe do t'ju transmitoj të kju këtë hadith. I dërguari Allahut Muhamedi, paqja dhe lavdëria e Allahut qofë mbi të ka thënë, shembulli i ati që përmend Allahun dhe ati që nuk e përmend atë, është sikur se shembulli i të gjallit dhe të vdekurit. Mesazhi i këtij hadithi është dhikri, përmendja Allahut ka të mira të shumta prej tij. E përzë shejtanin, e gëzon gjithë mëshishmin, i largon brengat dhe mërzit, e tërheq dashurin dhe gëzimin, i shkakton dashuri dhe kënaqësi Allahut. Zemren e ngushtojnë dy gjëra, mëkati dhe pakujdesja, ndërsa e ngushëllojnë dy të tjera, kërkimi i faljes ndaj Allahut dhe përmendja e tij.